Kryeministri i vendit Edi Rama ka ftuar publikisht opozitën për dialog. Numri 1 i qeverisë ka zgjedhur që t'ju drejtohet të gjithë drejtuesve të partive në opozitën jo parlamentare. Rama pranon se deri në zgjedhjet e qershorit 2021 opozita është votuar për të përfaqësuar një pjesë jo të vogël të zgjedhjeve shqiptare. Prandaj kuvendi ka rezervuar një vend në komisionin e reformës zgjedhore. 6 muaj pas krizës politike, mashoranca ka bërë hapin konkret për dialog me opozitën jashtë parlamentit. Kreu i qeverisë, Edi Rama, i ka drejtuar një ftesë publike kryetarëve të partisë opozitare, Lulzim Basha, Monika Kryemadhi, Nart Ndoka, Vangjel Dule, Agron Duka, Dashamir Shehi dhe Fatmir Mediut. Rama thotë se kërkon të kryojë një hapësirë për dialog pa kushte për reformën zgjedhore. Kundërshtit tona në aspektin politik janë botërisht të njohura dhe pozicionet respektive në raport me hapësirën institucionale të vendit po ashtu. Sidoqoftë, për te i skajshmërisë dallimeve tona, ne as nuk e kemi zgjedhur njëri tjetrin dhe as nuk e shpojmë dot ekzistencën e njëri tjetrit. Pra jemi të dënuar të bashkjetojmë, pavarësisht jo pëlqyeshmërisë reciproke, për sa kohë të tjerët, zgjedhësit na kanë dhënë mandate për fajsimi, disa për të qeverisur e disave për të bërë opozitë, shprehet Rama në ftesën drejtuar opozitës jo parlamentare. Rama deklaron se edhe pse procesi reformës zgjedhore ka nisur në kuvend me opozitën parlamentare, kjo nuk përjashton opozitën jashtë saj që të jetë pjesë e këtij diskutimi, ndërsa le të kuptohet se zgjedhjet e ardhshme do të jenë në 2021-shin. Ju vendosët t'i diqnit mandatet e hyrjes në kuvend dhe të vetë përjashtoheshit nga jeta parlamentare e kësaj legjislature, por gjithsesi, deri në zgjedhjet e qershorit 2021, ju jeni të votuar për të përfaqësuar një pjesë jo të vogël të zgjedhësve shqiptar, prandaj, edhe kuvendi ka rezervuar një vend të posaçëm për ju në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Mungesa juaj në institucionet më të larta vendimarrëse të Republikës nuk ju përjashton vetvetiu nga hapësira e diskutimit për reformën zgjedhore. Përkundrazi, të paktën ky është edhe opinioni im, duke vënë re edhe mungesën tuaj në vetë tryezën e Komisionit Zgjedhor. Ju ftoj të takohemi e të bashkëbisedojmë për këtë sfidë të përbashkët në çdo kohë e vend që ju do t'ju jepet për shtat, sigurisht në rast se ju jeni të interesuar të përfshiheni në këtë proces, pa kushte, shkruan ndër të tjera kryeministri i vendit Edi Rama.